Nëse një djalë apo një vajzë kërkon që të nisë dietën, pra tani, a mund t'ia dali dot që të vazhdojmë me vetbesim këto pushime të verës? E para një vetbesimi është çështje që nuk lidhet me peshën, ne duhet të kemi besim tek vetja dhe patjetër të kemi pëlqim ndaj vetes në çdo lloj forme trupore, mase apo peshë të jemi, sepse në fakt më bëre mirë që më bëre kështu pyetjen, sepse e shoh tek të rinj që e vuajn këtë gjë. Pra, do dalim në plazh dhe po dukemi keq, ndërkohë që në fakt nuk është problemi a dukesh mirë, a dukesh keq, por a ndihesh mirë dhe a ndihesh keq, sepse ti mund të jesh në forma perfekte dhe përsëri ndihesh keq. Prit para gjykimeve apo modeleve që ti ndjek apo krahason veten. Kështu që së pari gjithmonë kemi thënë duhet ta pranojmë veten dhe pastaj duhet të punojmë për ta përmirësuar atë dhe sigurisht kushdo që nis regjimin asnjëherë nuk është bon, pavarësisht stinës ku jemi momentit apo çastit, sigurisht që hapi i parë për një jetë të shëndetshme gjithmonë është koha e duhur dhe patjetër mundet ndoshta për një muaj apo dy muaj mund mos arrijmë ato linjat perfekte që preferojmë apo kërkojmë apo kemi mundësinë vetes, por gjithsesi jam shumë e bindur që rezultatet mira do të kemi. Vetbesimi i verës është disi më thjesht për të rënë nga pesha, sepse thashë ti ndihmohesh edhe për hir të lëvizshmërisë, qoftë në dimër në pjesën më të madhe të ditës se kemi sedentare në stinën e verës, ne mundohemi që të lëvizim më shumë dhe patjetër kjo ndihmon edhe rënjen në pesh apo menaxhimin dhe ta quajmë pastaj. Por gjithsesi mënyra se si ushqehemi përsëri ka rëndësinë e duhur. Në muajin e parë zakonisht u vit më shumë pesh individi për hir të sasisë të lëngjeve apo ujrave të tepërta në organizëm. Dhe pastaj kjo vlerë peshe fillon edhe bie me 1 kg më pak nga muaji i parë. Pra, supozojmë nëse në muajin e parë kemi rënë 6 kg, në muajin e dytë në vijim nuk është më kjo rënje, por hir të ujrave që kanë rënë në muajin e parë. Por thash dhe një herë, sezoni i duhur për të rënë nga pesha nuk është vera, pranvera, dimra apo në një stinë, janë të gjitha stinët të gjitha momentet. Zakonisht e lëm për të hënën, por çdo ditë e javës është dita e një e dietës, kjo nuk ka rëndësi.